Përshëndetje të nderuar teleshikues të emisionit Kape Ëndrën. Ja ku po takohemi edhe me këtë të hënë me një të ftuar shumë interesante. Bëhet fjalë për Endrina Shutrak Lokaj. Ajo është një autore që ka filluar vetëse rrugtimin e saj krijues dhe ne kemi nderin ta kemi pjesë e emisionit tonë. E dashur, faleminderit që pranuat ftesën. Është nder dhe kënaqësi. Kënaqësia është imja. Faleminderit. Do me thënë në emisionin Kape Ëndrën, ka një vend të veçantë poezia, krijimtaria, shpirti krijues, kështu që besoj që keni qenë e ftuar, mund themi, shumë e nevojshme për emisionin, nga që duke marru parasysh edhe rrethanat edhe gjithë sakrificat, peripecit për të botuar librin, besoj që do i ndani këtu me ne sonte. Pa tjetër, kënaqësia është imja të marë pjesë në emisionin e qytetit e, se zakonisht po i mbajnë Prishtinë, po këtu erdha më shumë qejf. Edhe për ne është kënaqësi të kemi një vend ase që mund të themi ka filluar rrugtimin e saj krijues. A mund të na tregoni, po kthehemi pas në kohë, edhe besoj që do e kujtoni këtë kohën e fëmirisë me shumë nostalgji. Si ka qenë fëmiria juaj? Si jeni rritur? Cilat kanë qenë ato rrethanat e asaj kohe? Sepse e dim që periudha e fëmirisë suaj dalon me këto të brezave të sotëm, kështu që a mund të na rrëfeni më shumë? Se di, po më duket vetja fëmijë halo, halo shumë e re, edhe po më duket që halo jam të e përjetuat fazën, kështu që mendoj që s'ka shumë dalim, po dalimin e bën vetë persone, karakteri personit, se qysh po dorë me kalu të atë fazë të fëmirisë, edhe qëfar karakteri ki, qëfar familje i rritë, kështu me radhë, kështu që une me shumë dëshirë sa herë që vinë Ferizaj, më kujtohet krejt vetja edhe ndryshoj si njëri edhe ndryshoj si person, kështu që e normalisht që zemrat flenë në vendin tënë edhe gjithë qka kujtohet me malë. Besoj që në për këto rrugica keni mjaft kujtime, edhe a mund të na tregoni për periudën e shkollimit, do më thënë si ka kaluar, si e re, si kanë qenë mund themi kohët në vitet e më parshme? Unë krejt shkollimin e kam kry në atë fushën e letërsisë. Më kujtohet vetja që matematikën nuk ma ka dashtë kur. Edhe vetë mësuesit e matematikës më konsiderojshin pak ma ndryshe, se e dishin që nuk për e bëj për kur gjatë tjetër, po jam me përkushtu me letërsie dhe është krejt normale, kështu që krejt shkolla më ka shku me aktivitete letrare, më ka shku me festivale, me teatr, edhe me të vërtit të nxallë ko gjani farë zhvillimet personalitetit, edhe shkollën gjithmonë e kujton si diçka të bukur, kur ke lanë shumë aty, edhe ke kontribu shumë si nxanëse. Kështu që shkollën fillore kam kry këto, edhe të mesmen, më ndej u registrova në fakultetin e Prishtinës për gjuhë dhe letërsi Shqipe. Jam ende në studime, po shpresojmë që ma në fund po e kryjmë najherë se obligimet e tjera nuk punalojnë me u marrë veç me shkollë. E vërtet, mund themi furia e jetës ndryshon vit pas viti edhe shtohen shumë gjëra për të bërë edhe gjithmonë njeriu duhet të caktoj kohën, mund themi e shumë aktiviteteve në përgjithësi. E përmende teatrin edhe e përmende që ti si nxënës e ke pasur një lidhje të ngushtë me teatrin, a mund të na tregosh do me thënë pjesët teatrale që ke zhvilluar në atë kohë? Jam shumë mirë njënë se ndaj gjithë arsimtarve dhe profesorve që ma kanë besu, gjithë fushë që ma kanë donë. Si fillim shkollë fillore jam marrë me si recitatore. Fillova me shkrimet e huaja, ma ndej vazhdova të i recitua dhe shkrimet e mija, të e pa që u pëlqyshin nga stafi shkollës. Ma ndej, kam pas lidhë ngushtë edhe me revistat e shkollës, se gjithmonë jam marrë me përgaditjen, kanë marrë pjesë shkrimet e mija aty, edhe ma ndej fillova me korin, edhe me muzikë, me që raste falenderoj edhe Zotin Nazmi Alio, i cili është i pa parë në këtë fushë, edhe kujtoj me shumë malë,
Mandej edhe me skiqe të ndryshme, cilat fatmirësisht mi kanë besu edhe beso që mu ka duk diçka interesante me provu vetën në çdo lloj fushë të teatrit edhe të skenës, edhe për mu ka qenë një përvojë shumë e mirë. Edhe këtu e kuptojmë, do me thënë që matematika nuk ka qenë aty për ty nga që ti gjithmonë nga fillimi paske anuar në anën e krijimtarisë dhe artit në përgjithësi. Autori, do me thënë, hynë tek artistat nga që shpirti krijues dhe arti i bukur i fjalës që paraqitet në letër, besoj që të gjithë nga ne shkruajmë, por shumë pak nga ne kanë guximin t'i botojnë librat dhe veprat. Të gjithë shkruajmë, edhe fëmijët shpesh mbajnë edhe ditare personale. Është e pamundur të mos paraqitesh, mund të themi, ngjarjet jetësore në letër, sepse jo gjithçka që ti përjeton mund të flitet. Prandaj letra gjen shërimin tek njeriu. Kështu që bravo për mund të themi botimin e librit edhe për gëzime, nga që ka shumë njerëz që shkruajnë, por pak e marrin guximin për t'i botuar ato. Kështu që nga të erdhi ideja e librit, sepse nga aktivitetet e tua të shumta e kuptojnë që ti paske mund të kemi provuar fusha të shumta të krijimtarisë. Kështu që ke qenë gjithmonë duke shkruar. Gjithmonë, qysh e the edhe vetë, çdo kohë shkruan. Edhe unë kam shkruar shumë, por ku në fundit fillova me studiu atë fush, edhe vazhdova me shkru edhe si një rritune me profesionalizëm, me gjitha të figurat letrare, me drejtshkrime, me gramatike, se normalisht edhe për me shkru nuk është shumë letë. E vërtet. Edhe, sidomos për me bëtu një liber, duhet me i pas parasysh do regula, drejtshkrimore edhe krejt ato tjerat që janë letërsi. Mirë po, dëshirëm për me butu librin, ko marrë kohën e fundit kur jam bonon për herë të parë, si e re, në moshën 19 vjeqare. Më herët këmë shkru si një adoleshente për çdo lloj teme, për më shumë që shumë ka hasë edhe në për fusha të shkollave. Mirë po, kur jam bonon, këmë fillu me shkru vetëm për vetën, edhe për ato ndjenja që i përjetova si diçka të pashpjegushme, pak kam qenë edhe motivuar se familjarët i kam pas shumë ljarë, do me thonë, edhe nuk mund është për çdo lloj probleme, për çdo lloj halli mja dediku në telefon, po edhe nuk mund është mi shqetësu për çdo lloj probleme të ndë, në kështo që letra mu pa të bo një shoqe ngushtë, që për çdo gjë më kuptojke edhe ngushëllojke. Kështu që ato ndjenjat e bukura e kanë edhe shqetësimin e vetë, edhe sakrificat edhe përvojën e rejsinon, kështu që librin e ku marrë shumë seriosisht, do me thonë kur jam bonon, me i shku ato tematikat, edhe me marrë guximin për çdo lloj nane që nuk e ka pas kur e ka provu të njëjtën gjë. Dhe më thënë është për të përgëzuar gjithë guximi, por duat të ndalem tek momenti kër je bërë në për herë të parë. Në radhë para mund të nga të regosh, dhe më thënë, si ka qenë ndjenja që tashmë pas nënt muaj është do t'jesh nën, edhe si ka shkuar gjithë ky procesi? Me të vërtit është diçka që s'muj me t'a shpigu, po shpresoj që kime provu një ditë edhe t'a uroj ty edhe gjdo femën e tjetër, kur ti vje koha, kështu që ndjenja ma e bukur, e pret, qëkon gjithë qka mbar, po alo ma sakrifiku se bëhet kur të vjen në jetë, po unë e gjatë shtazanis, u pata përgadit shumë, lezimin e kam hobit parë, para shkrimi, do me thonë, kum lezu shumë para se me fillu me shkru, kështu që kumë lexuar shumë libra për prindërimin, për lindjen, për shtatzanin, për gjithë shka tjetër, edhe beso që më kanë ndihmu shumë, edhe ja, dhe me thonë, i thonë gjdo femre tjetër që ndihet e pasigurt në këtë rrugëtem me lexu. Vetëm kështu, zhvillohesh kogja shumë. Edhe ja, ku e kemi një rekomandim që leximi zgjidhë shumë gjëra, edhe në anën e prindërimit. Ti je nën e dy fëmijëve,
edhe shohim shumë shpesh ato postimet e tua në rrjetet sociale që fëmijët merren me shumë aktivitete edhe janë shumë të shëndetshëm fizikisht, kështu që çfarë ndikon që ti shtysh ata që të bëjnë të tilla aktivitete fizike, por edhe që zhvillojnë diapazonin e të menduarit. Rudina, ndoshta ndikon pak edhe jeta ime, mënyra që jam rritona, që më ka rrit prindret e me, ma ndej edhe jeta që ku mbune, si adoleshente, si vogluse, unë leximin e kam pasion edhe e mbuaj mend momin tem teksa e shehja atu lexu, aty filloja e dëshira, kështu që brez pas brez, leximi nuk është diçka që të vjen për një herë, dush me pa dikon të lexu me libra ndurë non-stop. Që ta bësh të njajtë. E vërtet, kështu që kam qef me kone dhoni një shambull i mirë, një pasyre bukur të këfëmit e me, për të risa më shojnë me libra, më shojnë të lexu, të shkru, edhe kam qef me pas këtë dëshirë, se leximi nuk është kur jashtë moda, leximi gjithmonë të ndihmon si personalitet, si njëri inteligent, si njëri kulturum, për gjithë shka tjetër, vetë, unë e daloj njërion, e daloj në të folur, veç ku ledzon. Kështu që, ledzimi është diçka që nuk duhet me lonë ona shkur. Edhe oratoria zhvillohet me anë të ledzimit, nga që jo të gjithë ata që din të flasin ledzojnë, nga që ndonjëherë edhe oratoria dalon nga llojet të tjera, kështu që të kemi një oratori specifike edhe tamam ashtu si na ka hije, duhet lexojmë shumë për të gjetur atë mesin e art, sepse gjithmonë arti i bukur i fjalës, ndonjëherë edhe lind natyrshëm, ka njerëz që e kanë edhe din si ta paraqesin atë që mendojnë, kurse ka të tjerë që din shumë gjëra dhe e kanë atë ngurrimin që ta paraqesin jo vetëm në botime, por edhe në rrethet shoqërore që i përcjellin. Kështu që kur ka qenë momenti që e besove shumë faktin që unë do e botoj librin sepse besoj që ka mjaft vepra të bukura edhe e meritojnë që dikush të marri në duar dhe t'i lexoj ato? Bosh e furt gjithmonë kur paragjikohesh. Kështu që unë nuk e mohoj që jam paragjikuar shumë shpesh, për shkak ndoshta epitetit nanë moshtëri, i kisha bashkë moshatarët e mija me punë të tjera, ishin ende në shkollë, obligime tjera, ose moj me thonë pa obligime fare, unë e mora një sfidë të re për para, edhe isha e vetmja që paragjikohesha në rrethin e bashkëmoshatarëve të mi. Kështu që ato paragjykime që nuk mund t'ja dalë, ishka jo fjalia që thoshte fëmija po lindë fëmi, kështu që deshta mi ju të regu që ju gjdo kush e përcakton moshën, edhe ka shumë, dhe me thonë, tri në moshë, që janë shumë të menqër se ato më të vjetra. Kështu që ato paragjykimet edhe gjitha fjallë që i kumë hasë, në të mos i përjashtu fjallë të mira edhe për krajën e gjitho kujtë, por gjithmonë paragjykime e bën forcën, kështu që gjithmonë ajo të shtynë me hecë për para që po kam e bo, kam ja dole dhe kam ja përplas parasyve. E vërtet. Kështu që dë bën kogja shumë të fortë. E cekëm edhe moshën, je bërë në një moshë të re, por është një thënje që nuk e themi vetëm ne, por edhe gjithë dietarët e mdhenë thonë që asnjëherë njeriu nuk rritet me vitet, njeriu rritet me veprat përgjatë viteve, kështu që jo gjithçka që mund themi nuk mund të jetë një njeri, mund themi 40 vjeçar, i arrirë pa tjetër. Kemi 20 vjeçarë që nuk janë edhe aqë të arrirë. Kështu që gjithë shka vjen nga përjetimet në jetë. Kemi fëmi që ndoshta janë akoma me një inteligencë më të zhvilluar se 20 vjeçarët e ditëve të sotme. Kështu që asë njëherë nuk duhet paragjykuar mosha, duhet shien veprat, puna, përkushtimi, kështu që besoj kë ka qenë qelëse edhe i botimit të librit. Me sa duket gjithë shka shihët, edhe arritjet e tua puna flet vetë, kështu që s'kom nevoj me shpjegu ma shumë. E vërtet. Si 19 vjeçare jam marrë shumë për kushtimin e fëmijëve,
në ushqyrje në shëndetshme, në edukimin. Kur i kum ble djalit par, do me thonë, kur i kum ble libër për herë të par, ka qenë vetë 6 mujsh, edhe fillova mi lexu prralla, fillova mi tregu figurat, beso që më kanë ke shumë, se më thëjshin nuk të kuptan se kjo bib, ama në qaj të bu, ama unë e disha shumë mirë, unë e disha shumë mirë që jam të bu, edhe sot e kësaj dite jam shumë krenare me djalin e madhë, edhe pëse është vishë 3 vjeqë gjysëm, do në shumë librin, edhe e shë atë pasionin i shkëlqen syt. Po, e shë një dvogën e ndrin aty që ka qef me shkrujt, me ledzu, me vizatu, edhe po besoj shumë që kam e më pasën në kra këti rukëtimi edhe më smelon anash. E nxerrim këtu edhe një mesaj, do më thënë që nëse prindi i sërvon fëmijës libra, edhe fëmija do të rritet me libra dhe do e ketë me përkushtim pjesën e librit, nëse prindi i sërvon fëmijës video lojra, pa tjetër që edhe me zhvillimin adoleshencës do tjetë i përkushtuar tek video lojrat. Kështu që normalisht prindi duhet ditë t'i bëj këto dallime, sepse nëse gjithmonë një fëmi që është i rritur me njerës që lexojnë për rreth ti, edhe ai herët apo vonë do e marri librin, kështu që besoj që ja ku e kemi një mesaj që duhet kemi kujdes të këto ndarje qofte dhe tek motrat më të vogla, vëlezërit më të vegjel, duhet të ta bëjmë këtë ndarje më besoj. E vërtit, fëmijës, qka s'ti servojsh, ato do të marrësh, kështu që mos prit diçka kretë ndryshe prej aso që puja jep fëmijës ti vetë. Për atë arsye gjithë mund, prej që jam bunon, tashe 3 vite, bashdoj me mundu me qenë i pasyur shumë e mirë për balsyve të tyre. Edhe besoj që je duke e bërë me shumë sukses këtë punën? Besoj që po, kam vetë besem të plodhë edhe jam shumë krenore për krejtë që akum arritë dheri tashë. E vërtej. Se e di atë punën e lodhshme, edhe krejt sakrificat edhe obligimet që i merë një nonë për me rritë një fëmi, kështu që për me bo edhe diçka tjetër, jashtë prindërimit, është diçka shumë madhështore, kështu që unë ku mujtë mi a dollë, normalisht edhe me përkrajën e familjarëve, edhe me vetëbesimin tem, kështu që i inkurajoj krejt nonë atëria, mos me udhurzu, edhe me besu shumë në vete, sepse muj me thonë që nonat në ditët e sotme janë shumë më të menqura, kanë gjithat hapsir për me tregu menqurin e vetë. I kanë gjërat, besoj. Kanë gjithë shka për para, kështu që veç me punë, me vullnet, mund është mi adale dhe mos me udurzu korë. E vërtet, kështu që ja blinë të cekim që fëmija që porrisni është një fletë e bardhë dhe ju jeni ata që e mbush një fletën e bardhë me shkronja, me numra, me gjithë shka tjetër që gjendet. Kështu që deri sa fëmiju të plasë dhe tjeti vedishëm për veprimet e veta, është thjesht një flet e bardhë që mbushet nga njerëzit rreth familja. Kështu që besoj që i avlen të ceke që gjithë shka që ne shtojmë në atë letrën e bardhë, tjetë pozitive, tjetë pacore, që mos të ndjelim asë një ndjenjë diskriminimi të këfëmiju, që mos të ndjelim asë një ndjenjë ndoshta negative, por të mësojmë të jenë pozitiv edhe të rriten me atë madhërinë, si kurse edhe libri Madhëria e saj, besoj. Nga ka ardhur ideja këtë titulli Madhëria e saj? Rudina, në kritë femrat jena mbretresha, edhe kam dishtë me cikë që gjithdo femër në basë gjithdo vështirësive, paragjykimeve, injorimeve që mundu të më marë gjatë jetës, refuzimeve, gjithë shka tjetër, ajo prapë se prapë e ka frontin e vetë, edhe prapë se prapë vendosë vetë për jetën e vetë, kështu që me plotë fjallë i themë gjithdo femre që është madhëria e saj, që të tjerët mundën ndoshta me urdhënu, me poshtënu, me nënqmu, po prapë se prapë ajo e ka ndorë jetën e se cilët. Kështu që t'ja kemi edhe frikën femrës. Kështu që besoj këtu ka rridhur edhe titulli Madhëria e saj. Si fillove të shkruar, sa kohë mori shkrimi i librit, apo i ke selektuar ndoshta për gjatë viteve gjitha veprat e tua? I kam selektuar, e kam pos pak fështirë, sepse Rudina unë e shkru një tekst, edhe e shpërndoj me ata që më të vërtit mi pëlqin shkrimet,
ka të tjerë që nuk mi pëlqejnë, po në gjithë mund shkruj për ata që mi pëlqejnë, i shpërndoj, pastaj mi marrin faqet e tjera, i shpërndojnë ata, kur e shoj se po bojnë buja ashtu, në profilin ta mi fshi, se së mduku të modi qka interesant, edhe po më humbin, ko gja shumë që ashtu tekstet, edhe e pota pak fështirë veç me i rigjet tekstet e mija, besom kur i rigjesha ashtu në përfaqe tjera, më bike interesant, se nuk i patarujt askond. Kështu që i gjeta, i mora, i selektova, edhe pak i shtova edhe diçka, edhe nuk, e kum pos pak fështirë, po ju ashtu të shumë, ndoshta që se ku marë prej fillimet me shkru prej letrës parë, po i kisha dy fëmijë, do me thonë që i kanë shumë kërkesa edhe këta të mitë më duket kogja shumë kërkesa, shtu që mundosha mës milion asa ta anash, po as librin edhe është botu shumë shpejt. E dim që të selektosh veprat edhe pasaj ti mbledhësh ato të arrish në përfundimin final, autori gjithmonë ka ato kërkesat e veta, ose eliminon disa të tjera, ose i shton përgjatë procesit të botimit, a ka ndodhur edhe kjo të këti? Jo, nuk i kam anullu asnjë, nuk i kam eliminu. Gjdo shkrim që e bëjë më pëlqen, edhe nëse e lexoj shkrimin tëm mbas 5 vitëv, më pëlqen, edhe s'kisha dashur me ndryshu asnjë shkronjë. Kam shtu temat ndryshme, kam shtu për me mbush edhe numrin, tematikat ndryshme, po me eliminu asnjë. Edhe, nuk i bitë shman për gjdo fjallë që e shkruj ose që e thamë. Thjesht, gjithçka që thuhet dikur, ka ndodhur dhe është thënë për një arsye, kështu që nuk meriton të eliminohet në momentin e fundit, sepse gjithçka ndodh për një arsye, kështu që nëse ajo poezi apo vepër letrare është aty, ka qenë e ideuar për kohën e saktë, kështu që asnjëherë nuk duhet të kemi ato paragjykime që e vërtet të kesh ndoshta poezia aq të bukura, ti eliminosh fjalët, duhet të besojmë në atë që kemi shkruar. Ato që e kum shkru, e kam përjetu dikur, kështu që ato që i përjetoj, nuk kam qef. As mi harru, as me i fshi nga jeta jam, që fshi përjetimet këqia, të mira, të bukra, nuk i fshi asnjëherë. Me të vërtit përjetimet, gjdo loj përjetime të rritë gjatë jetës, edhe dë bënë me mësu diqka. Kështu që është e bukur të nxjerri mesazhe të shumta rreth botimit të një libri, rreth mëmësisë, do me thënë kemi kapur shumë tema, për që besoj që do t'jenë adekuat edhe për teleshikuesi që na ndjekin. Gjithashtu, ndalemi tek momenti kur ti mori libri në duar. Çfarë ndjenja ka qenë? Kur e pe të finalizuar, kur e pe emrin tënd në kopertinë, madhëria e saj titulli, çfarë ndjenje e bukur ka qenë? Rodina, besoj e dim ndjenjen dhe nuk përshkruhet, është diçka që e ndjen vetë çaj që e ka shkrujt. Dikush që nuk shkru në liber nuk e kupton, i duke diçka e kot ose diçka e madhëreshme, veç nga ana ime, kështu që besoj e dim ndjenjen edhe kur bën diçka me vullnet mirë, gjithë mund kemi ja ditë vlerën, kur e kam o libri në dur, e kam po me të vërtit sa shumë po arri, kështu që me vlin me cik një moment që libra ka qenë edhe pak surpriz, nuk e kam po shumë të madhe, veç kur ato ditë e fundit para botimit, kështu që kur e mora dhe bashkëshorti jam në dur, tha krejt bukur, tha, po mbi emrin tam që nuk e ke qitë shumë keq, kështu që një me libri i ka disa regula që nuk mundesh shumë bi emra, shumë emra. E vërtet, me shtu gjëra që ndoshta... Po, kështu që... Po, besoj, ja ku të bo zemrën mal ati edhe gjdo kujt që ka besim në mu edhe që më përkra pavarësi gjithë qka je. Librin e kemi edhe këtu. Kopertina shumë e bukur, ka qenë zgjedhje e jotja, besoj. Po, duke diskutu edhe me shtëpinë botuese, ka qenë me redaktorin, po, kjo më ka pëlqyer më shumë. Ka poezi, ka prozë, por ajo që më pëlqen ndoshta ta diskutoj është momenti i titullit para se të bëhesh anën. Kështu që si ka ardhur ideja e kësaj para se të bëhesh anën?
Këtë tekst e kam shkruajt mbas jam bunon. Por duke kujtu gjithmonë kohën kur jam kohën, do me thonë, para se me u bunon. Ka qenë krejt fillimi i më mësis tem kur jam bunon, kështu që kjo është teksti më i bukur që më i me thonë i krejt këti libre. Pasaj ke shkruar edhe për vajzën tënde, edhe për fëmijët e tu. Do me thonë, është një libër që çdo nën, çdo grua do e gjej vetën me patjetër. Po. Sepse janë tematika që besoj na përcjellin në jetën tonë të përditshme. Dhe në fund e ke përmbyllur me e dashur vetja ime. Po, ka qenë në fund vet ashtu, botimi libret, edhe në fund ja kam kushtu një tekst vetës tem, ku i kam thonë se do të du ma shumë në 2024-ën, jo se të kam dasht ma pak në 2023-ën. E vërtet. Shtu që dashtnia për vetën, respekti për vetën, të mëson me i dasht edhe tjertë, me i respektu edhe tjertë. Edhe besoj që një njeri që nuk e don vetën e ti me gjithat mirat dhe të metat që ka, nuk do të ketë hapsiren të doj edhe dikë tjetër. Kështu që në ratë të parë duhet ta duam vetën, pasta edhe rrethin që na rrethon, nga që dashuria fillon nga vetja, kur ti je mirë dhe në paqe me vetë vetën, edhe të tjerët janë të mirë sa ardhur në botën tënde. Por kur nuk dëshiron edhe të metat e tua dhe të mirat, nuk kanë vend edhe as të tjerët. Largon shumë njerëz. E vërtet. Edhe gjithmonë shihet një njeri që nuk e don vetën, nuk ka shumë njerëz rreth vetës. E dojnë ashtu vetmin, e kanë botën e tyne, edhe nuk përzihen shumë me njerëz të tjerë. Unë jam një tip shumë ndryshe, jam një tip shumë i hapon, jam shumë mendje hapon, muj me bu një bisej qëfar e dush, veç a ki qef me bu me mu, kam shumë njerëz rreth vetës, kështu që vrejhet njëri që e dënë qka është dashnia, kur ke njërës shumë rrët vetës. E vërtit. Edhe të gjithë nga ne kemi nevojnë do njëherë të shpenzojmë orë vetëm, nga që të shpenzojmë orë vetëm vetëm për të reflektuar, për jo gjatë gjithë kohës, nga që vetëmia, mund themi, këthen ato përgjigjet që ti as vetë nuk i di, kështu që ndo njëherë është mirë të shpenzojmë kohë vetëm, por është akoma dhe më bukur të jesh i rrethuar me njerëz që shprehin dashuri, kur ajo janë prapa te, kështu që besoj që ti e ke ndjerë këtë ndjenjen. E vërtit. Pa e pas këtë ndjenjen nuk i me e cas njëherë për para, kështu që i që më i njerëzit e me që gjithmonë mi kanë ditë dëshirat, mi kanë pranu dëshirat e mija, qefet e mija, muj me thonë, Rudina, që jam e njejta vajz prej shkollës filore e deri më tash, jam e njejta vajz, me njejtat ambicje, nuk kam ndryshu asë njëherë, tu e marë parasysh që të tjere të më kanë pranu kështu që jam. Edhe besoj që të gjithë ne duhet të mundohemi, ta kemi këtë rrethin që të na duan me të mira dhe me të metat tona, nga që nuk ka njeri pa të meta, edhe nëse merra të presupozimin që të dashurohesh edhe të duash nga të gjithë, është e pamundur, sepse njeriu nuk mund të pëlqehet nga të gjithë, prandaj edhe jemi njerëz, quhemi njerëz sepse jemi lloje të ndryshme të qenieve, do me thënë kemi personalitete të ndryshme, karaktere të ndryshme, ambicje të ndryshme, ambicje të ndryshme, kështu që duhet të gjejmë gjithë se cilin nga ne atë rrethin tonë, ku të pranohemi ashtu si që jemi. E nderuar, faleminderit që pranuat ftesën time, edhe besoj që nuk kemi nxjerrur një mesazh për librin, edhe për Kurajon, por kemi nxjerrur edhe shumë mesazhe për nënat e reja që na ndjekin, por nga ti dua edhe një mesazh për mbyllës të fundit, për të gjithë mund themi ato vajzat e reja që na ndjekin, ato adoleshentët që janë mund themi duke marrur hapin drejt suksesit, çfarë të bëjnë ato që ti kapin ëndrat? Dashuroni shumë, këta e them jo veç dashuri për partnerin, një dashuri dimensionale, dashuroni gjithë çka që bëni, dashuroni familjen, jetën, vetveten, veç me dashuri arrini gjithë çka që doni.
Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.